pse u thash për këtë? Ju premtova, i premtova dhe publikut që do flisim për doktoresh Florence Committee. Edhe për mënyrën se si ajo ushqehet vetë dhe çfarë ajo merr si suplemente, duke qenë që është një autoritet. Kjo ka hapur një klinik në New York që nga viti 2005. Dhe klinika specializohet në të gjithë këto studimet gjenetike që bëhen për jetë më të gjatë dhe jetë më cilësore, gjithashtu për jetë më të mirë. Kështu që Florence Committee është një lloj autoriteti, po themi, dhe kanë pyetur se cilat janë 6 suplementet që ajo i merr vetë. Dhe ka thënë që suplimenti që ajo merr është edhe para në listën e saj, është vitamina D. Uaj, është dashur. Një deficiencë e madhe në rang global, qoftë në Amerikë, qoftë këtu ndër shqiptarët, siç e kemi dëgjuar shpesh nga mjekët edhe tanët këtu, bën që vitamina D të jetë një suplementot që u shërben kockave dhe duhet patjetër marrë çdo ditë. Dhe duhet marrë me një vakt të bollshëm. Gjithashtu është shoqëruar me një vakt të bollshëm, në mënyrë që vitamina D të tretet, por shumë e nevojshme si për shëndetin e gruas, si për shëndetin e njerëzit, qoftë grua apo burr. Gjithashtu ajo merr aspirin çdo ditë. Një sasi për të holluar gjakun. Për hollimin e gjakut 1 dhe për të ulur riskun e kancerit kolorektal. Domethënë është çdo ditë aspirin. Çdo ditë një suplement të vogël të aspirinës të përditshme. Kam përshtypjen që është si holluesit, janë këto 10 mg të vogla. Po, okay, mirë, është si tërmë këtë, nuk mendoj që do ta marrë gjithkusht, s'e bën analiza specifike për këtë gjë. Absolutisht, jam shumë dakord me ty, madje. Spini çfarë pi ajo? Madje kam një këtu një ilustrim të kësaj. Ajo merr vitaminën B. Po ajo merr vitaminën B për shkak se ajo gjenetikisht është e prirur të jetë deficiente tek vitamina B. Pra kjo, si thua, edhe një herë nënvizon nevojën apo rëndësinë e mjekësisë precize apo mjekësisë të personalizuar. Sepse kjo bëhet, kishim doktoreshën këtu javën e kaluar që po na thoshte që për smundjet e ralla fjala vjen, bëhet test në gjenetikë dhe mund të dalë që ti je deficient i një vitamine që s'e ke duar patjetër. Ti thjesht do ta marrësh atë vitaminë dhe gjërat rregullohen. Por duhet shkosh të bësh ato testet gjenetike, që është është një fushë e re dhe shumë ekzituese mjekësisë vitet e fundit. Kështu që vitamina B është edhe mund të masësh thjesht vitaminat sike në organizëm. Sike, absolutisht. Pastaj vjen rradha e dehidro epiandrosteronit, dehidroepiandrosteronit, që është një DHEA për shkurt, DHEA, po duhet pyetur për këtë. Gratë një farmoshe, pra duhet ta përdorin këtë. Kjo është për libidon dhe shëndetin e kockave. Po shumë i rëndësishëm. Është një lloj hormoni që marrin vajzat. Ajo merr gjithashtu protein pluhur, vazhdimisht sepse në një farmoshe pastaj fillojmë humbasin masën muskulare, kështu që proteina pluhur për doktoreshën është një gjë e mirë dhe çokoladata e zezë. Nuk duhet mungojë asnjëherë. Çokoladata e zezë patjetër. Antioksidant shumë të shijshëm tek çokoladata e zezë dhe i shërben pastaj shëndetit kardiovaskular, siç e dini, kështu që çokoladata e zezë çdo ditë bashkë me këto gjëra të tjera. Do kalojmë më një herë me pyetjen e ditës, ndërkohë po ul pak volumin e kufive se po më çajmë veshët, më falni. S'ka gjë. Okej. Okay. Pyetja e ditës sot është e shkurtër por shumë e qartë. Çfarë nuk duroni dot? Dhe këtu flasim për çdo gjë. Mund të jenë ushqime, mund të jenë sjellje të caktuara, karakteristika njerëzore, ku diun. Bota është e madhe, ka plot gjëra. Ka shumë gjëra që ndoshta nuk i duroni dot apo nuk i durojmë dot, kështu që na shkruani në 069 442 8873. 069 442 8873. Çfarë nuk duroni dot? Doni të filloni ju apo doni filloj unë me? Filloj ti. Mund të bëni edhe një listë nëse doni në atë të gjërave që nuk duroni dot. Çfarë nuk duroj dot unë është kur dikush het shumë parfum. Edhe kur shkon shumë parfum afrohet shumë afër me. Po vërtet e ke? Edhe unë nuk e duroj dot. Si shtete vet, bota është e madhe, që një gjë tjetër ka plot peshë të padurueshëm. Një gjë tjetër. Në to aromat e forta asu nuk e duroj dot. Kjo. Edhe njerëzit e pasjellshëm nuk më pëlqejnë, ose të qeni ti pasjellshëm, jo njerëzit vet, se nuk e kam me njerëzit vet, po më thon ajo edhe me forma të ndryshme, mund të jesh për shembull i pasjellshëm me njerëzit, mënyra se si u drejtohesh, se si u qasesh, ose si arrogant, ose njerëz arrogant. Po je edhe i lig ose e lig, domethënë varet. Po negativ duket, po. Kur je i pasjellshëm, kur je ofendues, kjo gjë as më pëlqen. Tani mua s'më pëlqen kur laj shtëpia për shkakun me detergjent që kanë një aromë të caktuar të fortë dhe nuk hapen dyert dritare. Po duket një gjë shumë e tmerrshme. Po kur shkon në supermarket dhe ka lecke. E ke parasysh lecke? E dyta, pastaj fusin një aromatizues edhe. Mbulojnë pa. Po, dhe bëhet më rënd. Mëngjes na fani për. Unë nuk duroj dot njerëzit që bërtasin kot pa arsye ose që e kanë si formë komunikimi. Nuk e dua këtë gjë, s'më pëlqen. Nuk duroj të zhurmën e lavatriçes. Kur katën centrifugën, më acaron nervat. E ke tek tharja, e ke në fund. Më acaron nervat. Po tek ajo. Kur është më përpara ndaj ciklit tjetër? Nëse do flisja për karakteristika të njerëzit ose sjellje të caktuara,
Një gjë që nuk më pëlqen fare është servilizmi. Nuk më pëlqen fare, domethënë. Sa si bukur servilizmi. Dhe dyftërsia ose më shumë se dy, në sensin që nuk dua që të gjykoj njerëzit për gjërat që bëjnë apo zgjedhjet që bëjnë në jetën e tyre, ose po kur bën diçka caktuar dhe predikon një gjë tjetër të caktuar, kjo gjë më a kur thua kur tjetër bën e tjetër thua? Kjo lloj dy standardizimi i gjithë. Ose i flasim gjërat dhe pastaj s'bëm asgjë ose bëjmë gjë tjetër që është totalisht e kundërt nga ajo që themi. Kjo gjë pëlqen fare vërtet. Unë nuk duroj edhe kur të futen keq me makinë, të para kalojnë. Po, sa bezdije kam atë gjë dhe bëjnë të fortin. Të bësh të fortin në makinë nuk është e bukur fare. I fort me makinë. Po. Të fortin me makinë. Mirë, i fort, po edhe me makinë. Okej. Nuk mund të kesh të dyja, nuk ti. Okej, çaj. Okej, mirë, lista më të çuar. Si fort, si fort. Çuna në fort ezin kom. Po, jo, janë këto ballafaqimet kështu kur je vet në faj, nuk e hapu rrugë ose mund të jem dhe unë në faj, çon si ka mënyra komunikimit. Më është, po, kthim prapë. Ato gjuhën po prapë. E bërtitur atë gjuhë. Shumë mirë, shumë mirë. Nuk duroj dot gjobat e policisë, na thot dikush. Nuk duroj dot taksat e shtetit që dar. Si ishte njëri, kush ishte që zuronte dot burgun? Ne dëgjuan atë një nga këto hyneret që duan të dalin tash që thonë që më bën të keq, më bën keq për zemrën, po. Më bën keq për zemrën. E ke kishë dëgjuar? Jo, duan ta nxjerr, nuk e di se është një përpjekje domethënë kush është. S'më bën mirë burgu, ishte arsyeja mjekësore që nuk më bën mirë. Diagnozë re. E kam atalli, Kështu që e keni në lajmë edhe këtë. Reumatizëm shumë burgu. Po, pak më vonë në program do t'i tregoj 6 mënyra për ta zgjatur jetën të një doktoreshe e cila e ka si prioritet, është pionere e kësaj fushës së asaj që quajnë sot mjekësia precize, edhe ka të bëjë edhe me, si thua, përmirësimin cilësor dhe zgjatjen e jetës. Po çfarë 6 suplementesh merr kjo grua? Po, që i merr për ditë. Okej. Okay. Derisa është pionere e kësaj pune dhe si thua është në avangard në pararojën e shkencës, le të mësojmë se çfarë ajo ka për ditë çdo ditë. Ta pyesim edhe ku e blen vitaminën D. Po, ta pyesim tek te farmacia Mamitat, sigurisht te farmacia Mamitat. Te buqja apo jo? Te burbuqja apo jo? Ti nuk shoh. Unë jam gos farmacist. Ti e pra, ti ç'i do të thotë se çfarë? Ti je privuar nga hyrjet në farmaci. Do me thënë, në kuptimin që shkon ti në për farmacit, kërkosh për gjërat, nërsa ti e gosë farmacisa? Jo, shumë rallë, jo, mund të më ndohë. Ashtë i dali për mishë quni kasapit, e ke përësysh blej mishë në vënd tjetën, ndërkoj që babi vetë shetë mishë. Zde ishte e drejtë. Okej. E tani në njerë, po shumë rallë, po zakonisht është mami, kështu që e kemi ndarë këto punë. E kupte. Sikur gruja Steve Jobsit në atë kohë, do me thënë, kishte Samsung. Po përpiqesh të gjesh shumë i pafund. Okej, ikim. Edhe një tjetër. E gjithë që do të bërë më nësizë. Si kur të gjesh bukën ke fura për babë. Po, e vërtet. Po, ndërka që prindit ka furë bukën. Po, ja. Okej. Po. Edhe një. Ndërka që kemë bjemri Nela, e vërës që mund të shumë. Për kurës. Si shtë reklam.